A do calle. Telebingo. 1 milion nga bankieri për ju. 1 milion në Tiranë, 1 milion në Pogradec. Nga Rota e Fatit sot janë fituar mbi 4.300.000. Fituese e Superpetës, 1 milion, mbi 5 milion e gjysëm. Bingo! 9 milion e 11.000. Ja ku janë zarfat me çmimet e mëdha me të cilat ne do të luajmë edhe javën që vjen dhe shjava e fundit. Shansi fundit, vera e nxehtë, miliona janë këtu. Të gjitha për ju. Luani me Telebingo.